Mirë, si jemi rikthyer, kam në studio kolegun Harlin Lisa, do të flasim mbi zhvillimet që vijnë në atë që u quajtë një marrëveshje dhe që u përshëndet dhe me ndërmjetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe presidentit në detyrë Joe Biden mes Izraelit dhe Libanit për një anë pushim. Por duket se nuk është se ka funksionuar, por çfarë ka ndodhur? I marrim këto detaje. Ardhin, përshëndetje dhe faleminderit. Pra, u prit, le të themi, nga të gjithë ky anë pushim, por ka ndodhur incidente, është prishur? U punua shumë në fakt, u shpenzuan mjaft energji, ishte një plan i propozuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që përfshiu dhe Francën, pra si dy superfuqi të mëdha botërore të cilat u angazhuan që Izraeli të paktën në lindjen e mesme të mbylle një vatër lufte. Të gjithë dim që Izraeli është në disa fronte në sulmet e saj të armatosura, në luftë. Një ndërto ishte ajo me Hezbollahun në Liban, i cili ka një specifik sepse mbështetet nga një fuqi rajonale aty që është Irani. Sot raportohet që armpushimi është shkelur. Ka disa episodet pretenduara nga ushtreja izraelite, të cilat pas dyshimeve që kanë patur, kanë hapur zjarr dhe kanë sulmuar me tanke të paktën 6 objektiva në 3 qytete në kufirin midis Izraelit dhe Libanit, konkretisht në Markaba, Wazani dhe Kfarquba. Ato janë brenda 2 kilometrave me linjën blu që demarkon kufirin e Izraelit dhe Libanit. Pra përfshin zonën jugore të Libanit. Alarmin e ka dhënë Izraeli, që po, janë pretendimet e ushtrisë izraelite të cilat kanë marrë masa dhe kanë qëlluar. Pra jemi në një episod të parin, pra sot është dita e dytë pas armpushimit, i cili hyri dje në orët e para të mëngjesit në fuqi, ishte një arritje diplomatike dhe ndërkombëtare. Ka pasur reagime për këtë goditje nga Izraeli? Deri më tani, agjencitë mëdha dhe prestigjioze ndërkombëtare nuk sjellin reagime, le të themi të liderëve të mëdhenj apo të zyrtarëve të lartë të Organizatës Kombeve të Bashkuara, të cilët janë dhe mbikëqyrësit në teren me forcat UNIFIL, janë ushtarët e Organizatës Kombeve të Bashkuara, të cilët kanë një hartë ku janë të vendosur në teren. Gjithsesi duhet të themi këtë, që Izraeli thot u shkel. Duhet kuptojmë tani se çfarë interpretimi do të marrë ky episod ose ndonjë episod tjetër i ngjashëm. Pra, kjo sjell djegjen përfundimtare të armpushimit dhe marrëveshjes së arritur, apo janë episode të cilat duhen analizuar dhe të hetohen dhe armpushimi të vijojë me afatin mbi të cilin është rënë dakord. Pra që është 60 ditë. 60 ditë për të hardcore disa interpretime. Izraeli ka pretenduar që forcave të saj të armatosura që janë brenda Libanit do t'i duhen kaq kohë për t'u tërhequr. Aty është rënë dakord edhe për një zonë që do të cilësohet si neutrale, ku Netanyahu ka kërkuar që të paktën për momentin banorët e zhvendosur të mos kthehen si fillim. Pra të fillojnë të rikthehen banorët e zonave të tjera. Bëhet fjalë për banorët e zonave kufitare apo në Beirut? Zonat pranë kufirit. Ah, pranë kufirit. Pra kufiri në terma, le të themi gazetareske dhe të asaj se çfarë raportohet, cilësohet si linja blu. Linja blu po cilësohet kufiri midis Izraelit dhe Libanit. Luftëtarët e Hezbollahut gjithashtu, pra kjo ishte pjesa që i takon Izraelit. Luftëtarët e Hezbollahut duhet të tërhiqen sipas marrëveshjes 40 kilometra nga dhe po ta lidhim me episodin e sotshëm, ky është le të themi ajo se çfarë ushtrinë izraelite ky detaj e ka shtyrë që të hap zjarr, sepse këta duhet mbajnë një distancë mjaft të largë, 40 kilometra nuk janë pak për të qëndruar nga kufiri. Këto kanë qenë objekte të dyshuara, janë disa persona të cilët raportohet se janë afruar me automjete aty, dhe në një analizë të momentit, ushtria izraelite ka thënë që duhet hapur zjarr. Janë në 3 qytete, 6 episode, 6 objektiva thuhet në atë se çfarë ka si informacion deri tani, por të shohim se çfarë do të ndodhë. Ndërkohë, marrëveshja e armpushimit është bërë le të themi me një bazë të mërhershme. Në 2006, një tjetër marrëveshje armpushimi është bërë midis Izraelit dhe Libanit me rezolutën 1701 të Këshillit të Sigurisë të Kombeve të Bashkuara. Edhe atëherë ka pasur konflikt armatosur dhe njësoj u arrit sukses për të dhënë fund le të themi dy luftimeve midis Hezbollahut në Liban të mbështetur nga Irani dhe forcave të ushtrisë të Izraelit. Arlinda, për shembull,
Ky armë pushim ka sfumuar luftën e vërtet në Gaza, çfarë po ndodh atje? Zhvendosja ka qenë masive, kanë humbur jetën mijëra njerëz. Janë diku tek 45.000, sepse janë dy apo tre burime informacioni që përditësojnë shifrat e dëmeve, ku përfshihen dhe jetet e humbura dhe të plagosurit, apo dëmet në infrastrukturë në Gaza. Sigurisht që të dyja vatrat nuk i ngjajnë njëra tjetrës në termat e dëmeve që janë shkaktuar. Në Gaza ka dëme shumë të mëdha, qoftë në jetë njerëzisht, plagosurisht, janë 45.000 persona që kanë humbur jetën, diku tek 12.000 nga këto janë fëmijë. Gaza vuan, le të themi, një krizë urie, një zi buke, siç kemi përcjellë jo më larg se dje atë se çfarë palestinezët aty kanë ngritur si pretendime kur kanë parë këta marrëveshje të armpushimit me Izraelin dhe Hezbollahun, po ndërkohë ka një specifik tjetër, sepse të gjithë tashmë pasi u arrit marrëveshja e armpushimit midis Izraelit dhe Libanit, Hezbollahut specifikisht dhe Libanit. Po, kanë qenë dy palë të ndara në marrëveshjen e armpushimit, pra duhet ta pranonte dhe Hezbollahu dhe qeveria libaneze. Hezbollahu ka specifikën, le të themi atë damkën e keqe që ka pas Iranin. Po ndërkohë për të rikthyer te Gaza, gjithë analizat thonë se një armpushim në Gaza është shumë larg se sa kjo që pam në Liban, sepse ka disa specifika të tipit. Ofensiva izraelite në Hezbollah ka qenë e atill sa që disa lider të Hezbollahut në zonat e Libanit, po pse se bën Izraeli ndërkohë që Hamasi është shprehur i gatshëm për një armpushim. Çka ka thënë Netanyahu? Unë Hamasin do ta sfaros totalisht, ka thënë. Ndërsa me Hezbollahun ka ndodhur diçka më ndryshe. Ka më pak lider të vrarë të Hezbollahut në zonat e Libanit jugor se sa lider të Hamasit në Gaza. Kjo të çon të mendosh që ofensiva kundër këtyre dy grupimeve terroriste e Izraelit është më e egër dhe është vërtet më e egër në Gaza. Pra, është më serioze dhe Izraeli ka më të vështirë të bëjë një hap pas në Gaza se sa këtë që pam me Hezbollahun në Liban. E qartë, po të bëjmë një kalkulim, një analizë, sepse ju jeni tashmë njohësi mirë zhvillimin ndërkombëtare. Ka dështuar diplomacia edhe amerikane, por edhe ajo europiane, sidomos me Libanin? Beirut i quaj Paris i lindjes mesme. Sot Libani është në një situatë katastrofike. Ka mira e mira të zhvendosur, ka pothuaj se një krizurie edhe në Liban, por shifrat më do me thënë se janë, le temi në kontekstin ku e sole pyetje në rtil, janë se dështimi më i madh edhe i diplomacisë, edhe i organizatave ndërkombëtare është në Gaza. Hamasi ka patur interes që lufta të zgjerohej edhe në Liban, edhe për te i në Iran, me mendimin që Izraeli do t'i shtojë një presion, për shkak se do hapeshin dhe presion në ndërkombëtar mbi Izraelin të më i madh. Kjo nuk ka ndodhur në mënyrë që Izraeli nuk tërhoq. Kështu që duhet marrim parasysh edhe se çfarë nga OKB-ja, nga Zoti Guterres është thënë për Gazën, për Libanin, pra është në prag të krizës humanitare, ka probleme me furnizimin me medikamente, me ushqime, pa futur këtu në llogari zhvendosura, ku shumë banorë dhe lokale atje kanë lënë në shtëpitë tyre, janë zhvendosur, por ndër Gaza e njëjta gjë ka shkuar në një fund. Kemi raportuar për 10 qindra raste kur ushtria izraelite ka goditur edhe vendstrehimet e atyre që janë larguar nga banesat. Kështu që në aspektin humanitar dhe të dështimit të diplomacisë, Gaza bërtet më shumë se sa Libani, por pa, le temi, pa hequr asgjë nga ajo se çfarë ka ndodhur në konfliktin mes Hezbollahut dhe Izraelit në Liban. Edhe një pyetje të fundit, sepse është një çështje që na prek dhe ne, dhe pas edhe deklaratave të disa ditëve të parë të kryeministit Rama për mbylljen e TikTok-ut në Shqipëri. Ndi dhe Australinë. Çfarë ka ndodhur në Australi? Është miratuar në Australi e TikTok-ut? Po. Është një lajm i fundit. Po? Le të themi 15 minutave të fundit, ku konfirmohet se parlamenti në Australi një projekt ligj të propozuar nga qeveria e kryeministrit australian Anthony Albanese ka kaluar këtë paket, pra si që quen në terma në anglisht, këtë paket ligjore, për të ndërprerë përdorimin e rrjeteve sociale për adoleshentët. Kush është në moshën 16 vjeç e më poshtë,
nuk ka të drejtën tashmë, ka të ndaluar të përdorë me ligj. Është një test kjo për ta parë se si? Është një test, pra pikpyetja që bëhet në këto momente është a do të funksionojë. Qeveria australiane ka një plan për të ndërtuar një sistem databazë të dhënash për të mbajtur në kontroll të gjithë funksionimin e këtij ligji tashmë. Është raportuar se do të krijohet një sistem të dhënash shumë i detajuar biometrike dhe me të dhëna qeveritare gjithashtu. Platformat e rrjeteve sociale ndërkohë do të mbajnë përgjegjësi shumë të rëndë. Flitet që do të ketë gjoba deri në mbi 30 milion dollar nëse do të ketë raste të evidentuara të rasteve të përdorimit të rrjeteve sociale nga dhënës. Janë zbatueshme këto gjobat, besoj. Janë zbatueshme. Janë zbatueshme. Pra brenda territorit dhe përfshir këtu dhe legjislacionin australian, ato do të implementohen. Megjithatë, debati ka qenë i gjerë, ashtu si në Australi edhe në vendet e tjera të cilat kanë folur për shtrëngimin e përdorimit të rrjeteve sociale dhe efekteve negative që ato kanë përcjellë, sidomos tek moshat e vogla dhe të reja, grupmosha e adoleshentëve të cilët le të themi kanë janë përdoruesit më aktiv, më të zellshëm të platformave sociale. Edhe në Australi ka qenë një debat i gjerë, por shohim që projekt ligji tashmë kalon, ai do të marrë fuqinë e ligjit, mbetet për të parë se si do të implementohet. A do të funksionojë? A do të ketë sukses në ngritjen e sistemit të dhënave dhe a do të ketë raste të përsëritura? Ka edhe një detaj shumë interesant, sipas ligjit do të detyrohen të mbyllen llogaritë edhe atyre që i kanë ekzistuese. Pra një 15 vjeçar që ka një llogari në TikTok, në Instagram, Facebook etj etj, do duhet tashmë me ligjin e ri që ka hyrë në fuqi, ta mbylli atë. Pra ligji ka parashikuar dhe raste të tilla. Nuk bëhet fjalë vetëm për hapjen e llogarive apo akaunteve të reja. Ligji përfshin që kushdo që bën pjesë te kjo grupmosh nuk do të përdor më rrjetet sociale që janë përfshira TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat e platformat të ngjashme si këto. Pra ka një gamë më të gjerë, ndryshe nga le të themi debati që po zhvillohet në Tiranë në Shqipëri ku është propozuar që të ketë një shtrëngim vetëm për TikTokun dhe Snapchatin. Këto janë platforma që kryesisht ndodhin shumë challenge. Challenge në anglisht janë këto sfidat që vetë adoleshentët i krijojnë. Dhe që janë masë, janë masë për hizë. Janë masë dhe në shpesh raste kanë sjellë edhe humbje jete. Pra kjo është problematika që ka sjellë përdorimi masiv i këtyre rrjeteve sociale. Që nga ajo që nëse zgaboj Balena Blu se ç'ishte njëra që mori jetë. Balena Blu është ndër më të famshmet, pra që ka sjellë mira humbje jetësh, jo vetëm në Evropë, po piknisën mos gaboj e ka patur nga Rusia dhe u shpërnda si një sfid, si një trend i rrjeteve sociale në mbar botën. Po përveç Australisë, ka shtete tjera për shembull demokratike, flasim, se s'po themi Kore e Veriut, që kanë apo mund ta keni iniciativë për mbylljen e këtyre rrjeteve? Nëse do të cilim rastin më domethënës, ishte ai Shteteve të Bashkuarat Amerikës. Dy vitet e fundit ka patur mjaft debat të fortë edhe atje. Kujtojmë këtu një nga CEO-t, një nga drejtuesit e TikTok, Zuckerberg, ka ndëshmuar në Kongresin Amerikan, edhe atje janë shqetësimet për këto. Nuk u pa që Kongresi Amerikan të merrte përsipër të bënte shtrëngimet më njëherëshme në përdorimin e këtyre platformave. Gjithsesi shqetësimi mbetet edhe atje, sidomos me TikTok, edhe Departamenti i Shtetit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë patur një shqetësim në lidhje me përdorimin e tyre. Një masë është ndërmarrë, le të themi në demokracinë më të madhe të botës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kujtojmë këtu që kjo platformë është e ndaluar të përdoret nga punonjësit e administratës publike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithë dimë që pas platformës TikTok qëndron ekonomia, politika, nuk e di si mund ta përmbledhim, e Kinës, e cila duket që ka një qëllim në interesat të saj, por jo të favorshëm për shtetet e politikës perëndimore. Arlindo, të falenderoj shumë. Faleminderit për gjitha informacionet dhe zhvillimet që na sollën nga arena ndërkombëtare.